Ushqimi i famshëm që mund të ndihmojë fëmijët të rriten. Mëngjesi duhet të jetë mbreti i vakteve të ditës. Mirpo, një ide fantastike është përfshirja vezëve në mëngjes, pasi në këtë mënyrë mund të thithim një sasi më të madhe proteinash. Për fëmijët, konsumimi i vezëve është edhe më i rëndësishëm. I ndihmon ata të rriten. Sipas një studimi të studiuesve të Universitetit të Washingtonit të publikuar në një gazetë prestigjioze, konsumimi i përditshëm i vezëve mund të garantojë që fëmia të mos ketë probleme me gjatësinë apo peshën e tij.